kjo nuk është Kosova që kemi prit që ndryshet dhe tjetë, por si do që tjetë, a prapë dhe të festojnë në isërë. Kush po sundon me Kosovën? Mafia? Po sundon dhe grupacionet vogla që do mund nuk është dosht me qenë aty, po ja fati i unë është që ata janë aty dhe najdet, po nuk do t'jenë shumë gjatë. Po vazhdo me, me këta dhe të zbrozit Kosovën? Nëse vazhdojmë këtë dhe 5 vjetë, Kosovën dhe tjetë me 500.000 banorë, minim, maksimum. Pse do t'ikim nga mundisë e përës? Zdo njeri që si të qëhet në mëngjes, ideale ko që shme lëshu venit. E tëra vjen kjo, si, kjo klos? Si pasoje politikës që është duke u borë, që vetëm për interesa klanore dhe grupure, nuk mendojnë asë si të hapin vendet punës, si të zhvillohen, si të arsimohen, si të kryon kushte për shëndetësi, a mund ta mendojnë vetëm për veti. Kur është smurën, ose kur ju vjen nevoja atyne, i hypin aeroplana e shkojnë jashtë Shërorë, kurse popullata jesin në për koridoret, spitale, as mjek nuk i marrin dorë. A si që kokës ka mund me para pa një Kosovë tjilë? Të shkatruar nga kjo klasë politike kriminale. Klasë politike kriminale, ma shumë s'ti që ka flasën e për këtë, është e tepër të folet për këtë klasë politike. E ka kandidatisë Kosovën në qysho mas kesi. Asë gënë e Sërbisë ka qenë një mjerimi t'ilë, ku e në kubatorit. E ka shkatruar ekonominë, e ka qitë për toke. Kjo, për momentin, si mas mendimi të nuk është Kosovë, I ideale mendimeve tona, na kemi menduar që do të bëhet më mirë jo, që është këtë gjendje që është tani. Këta punojnë vetëm për interesat e veta, kurse për njerëzit e tjerë nuk ju intereson vetëm këshirë për qyrë me pasuru më shumë për vete, për mërtet e partë e veta, e jo për njerëzit, për në këtë gjendje cilë është tash njerëzimi, mas një kohë mendoj që shumisa nëse vjen një brazimi i vizave, njerëzit kanë me ikë, edhe kanë me vjetë vetëm plokat ose pensionistët. Dhe vanë Kosova ka me vjetë parini? Dhe vëtë që Kosova ka me vjetë parini. E kanë ka me sënua të alen këta? Ta kanë me sënua nëse mujnë vetë vetë vetë, se populismu e sënua, se në kanë vjerë mu.